është rikthyer tritori në fushkruj. Mbrëmjen e vendit të Martës, një shpërthim i fuqishëm është dëgjuar në lagjen punëtorit të këtij qyteti. Sipas informacioneve të para, shpërthimi ndodhi në një garazh. Nga shpërthimi nuk ka pasur personat të nduar, por është dëmtuar vetëm një automjet. Mësohet se makina ishte në pronësi të një ish-punonjësi policie të komisariatit të Krujës. Burimi nga vendngjarja bën me dije se tritori është vendosur në garazhin pronësi të shtetësit Ramazan Qenja, 58 vjeç, banori i qytetit. Nga shpërthimi është dëmtuar mbieti Benz që ndodhi i parkuar në garazh, si janë dëmtuar muret e pallatit. Nga të dhënat mësohet se ish-polici ka shërbyer në burgun e Zaharis dhe nuk dihet nëse shpërthimi ka të bëjë me profesionin që ai ushtron. Ndërkohë që djali i tij ka pasur një servis celularash në qytet. Policia ka mbërritur në vendngjarje dhe ka nisur hetimet për këtë çështje. Shpërthimi ka shkaktuar panik në të gjithë zonën. Pothuajse në të njëjtën orë ka ndodhur një tjetër shpërthim tritoli, kësaj rradhe një mobileri në Nikën të Krujës. Shënjestra ka qenë mobileri Cani. Shpërthimi ka qenë tepër i fuqishëm dhe fatmirësisht ka patur vetëm dëme materiale. Pasi në katrin e tretë të këtij objekti banonin pjesëtarë të kësaj familje. Sasia tritolit sipas të dhënave nga banorët të zonës llogaritet që ketë qenë mbi 200 gram. Menjëherë vendngjarja ka shkuar forcat e policisë, të cilët kanë sekuestruar dhe pamjet e kamerave që ishin të montuara në këtë objekt.